Aroilda kalon fazën e parë me këngën "Ma thuaj". Çfarë ndodhi? Kënga është një këngë e vogël me një ndjenjë shumë të madhe, kishe një moment aty do të bërtas dhe nuk më erdhi në asnjë moment emocioni. Për mua je shumë e ftohtë, nuk më dhe asnjë lloj emocioni. Përfshiu më shumë në këngë. Herën e parë që unë kam votu kuqe për ty, si votoi Jonida? Jonida votoi jeshile. Unë se baj Mo Jonida. Zemër, je kualifikuar. Bëj shaka, bëj shaka. Unë jam dakord 100% me Jonidën, të njëjtin mendim kisha, por nuk jam dakord me atë pjesën që ti duhet ta bërtasësh këngën. Nuk besoj se i mungoi e bërtitura, i mungoi emocioni në vokal. Teknikisht ishte shumë korrekte, ishte pikërisht kjo që mungoi. Jet. Atëherë unë kam këtë gjë që pse neve si këngëtar duhet të sjellim gjithmonë atë të shkuarën lart. Mund të sillet një këngë si puna e Aroildës për shembull, që e solli qet dhe bukur. Mua më pëlqeu, nuk e di pse, por ndoshta më pëlqeu te teksti.